Armela Demaj po përgatitet të kryej vjedhjen e radhës në skenë. Ajo është hajdutja e bukur në pjesën me të njëjtin titull të teatrit të Metropolit. Përgatitja e aktorëve, më shumë se sa pudër e rimel, është një zhytje totale në rol. Të përqendruar, ata nuk i mohojnë emocionet. Emocion. Sigurisht që kam emocion. Emocione të mira. Kam mall, sepse kemi 3 ditë që bëjmë pushime dhe kam mall për të interpretuar. Publiku nëna ka pritur mirë, shpresoj dhe sonte që... Hajdutja e bukur është një komedi karakteresh e Rushdi Pulahës me regji të Enver Petrovcit. Përveç Armelës, në këtë pjesë luajnë edhe plot aktorë të tjerë. Kur ajo po përgatitej përpara premierës, ne patëm të ftuar në studio Armelën, Kastriot Ramollarin dhe Doriana Caushin. Ngjarja zhvillohet brenda familjes dhe është një histori tipike shqiptare. Në kryeqytet ka pllakosur mbrëmja. 10 minuta përpara shfaqjes, teatri hap dyert për publikun. Bileta kushton 500 lek. Salla Çehov, ku luhet pjesa, mban 100 spektator. Mirë po administrata e teatrit ka shtuar edhe disa stola anash për shkak të kërkesave. Kjo është java e dytë dhe pjesa është luetur gjithsej 7 herë me një sallë të tejmbushur. Për shkak të hapësirës së kufizuar dhe vendeve ngjeshur, publiku arrin të dëgjojë edhe frymarrjen e aktorëve. Këtë urti? Po, kam kur, po. Po, me rastë ti ka për ti, po, thoi që e ka maman, thoi pyk nga veshë. Në fillim, në skenë Del Viera, është e dëshpëruar për një nip. A që dëshpëruar, sa ka bler një kukull plastike, për të cilën kujdeset si ti ishte një foshnjë e vërtet. Djali me nusën tashmë kanë hequr dorë nga përpjekjet për të pasur fëmijë. Por gjyshes, nuk i shkon mendja kurse si të heqë dorë. Madje ajo i drejtohet edhe magjisë, vetëm e vetëm për të përmbushur dëshirën e saj. Una, po shkoj të shtëpia. Shkoj edhe, i kjo mama, edhe salloja. Në skenë do të hynë edhe personazhe të tjerë që do të ngatërojnë ngjarjet. Në fund, familja do të ketë një problem më të madh se sa i të mos pasurit fëmijë. Në fund duket se publiku ka mbetur i kënaqur. Spektatorët përshëndesin aktorët dhe si besimtar të devotshëm do të shpërhapin fjalën e mirë. Shfaqja ja vlen. Ishte shumë e bukur. Shumë e bukur. Kush personazhi pëlqeu më? Mamaja. Shumë e mirë, shumë e bukur. Shumë e bukur. Shumë e bukur, shumë interesante. Cili personazh i pëlqeu më shumë? Të gjithë sepse paraqesin realitetin shqiptar. E mrekullueshme. Më pëlqeu. Shumë e bukur. Ishte shumë i mirë. Shfaqja shumë e bukur. Mendoj që Teatri Metropol tani po bën goxha punë të mirë dhe shfaqjet e njëra pas tjetrës, unë i kam ndjekur vetë çdo shfaqje që ka dalë. Janë njëra më e bukur se tjetra. Hajdutja e bukur do të vijojë të shfaqet në Teatrin e Metropolit edhe të premten, të shtunën dhe të dielën e javës së ardhshme në orën 19:00.